Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun azza wa jalla falenderojmë, përshëndetje të përzemërta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ja dërgojmë secili musliman që ecë pas rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vazhdojmë me temën e radhës, tema 108, ku autori ka sjellë temën lidhje me selamin, përshëndetja me selam. Pra, në këtë temë autori flet për vlerën, rëndësinë e përshëndetjes së selamit me selam, për hapjes së tij në mesin e muslimanëve, si dhe shpërblimin që ka personi i cili e bën këtë vepër. Hadithin e parë që ka sjellë autori është, ka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do të hyni në xhennet pa u bërë besimtar, dhe nuk mund të bëheni besimtar të mirë me iman të plot derisa ta doni njëri tjetrin. Atë ju tregoj diçka që nëse do ta kryeni, do të duheni me zveti për hapni përshëndetjen me selam ndërmjet jush. Ky hadith është për haditheve më të rëndësishme lidhje me selamin. Për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam qysh prej fillimit e lidh këtë çështje me besim. Punën e selamit, punën e xhenetit, mund që dihet që është me besim, pastaj dashuria mes muslimanëve, gjitha këto lidhen me besim. Dhe ka ardhur në bazë të renditjes. Bazë të renditjes, në bazë pozitës. Nuk keni me hinë xhenet pa qenë besimtar. Kjo është e qartë. Këta nuk e diskuton askush prej muslimanëve, as tash as më herët, përveç disa të mashtruar që dalin edhe bëjnë turbullirat të njerëzit. Nuk ka mundësi me hinë xhenet pa qenë besimtar, pa qenë musliman. Kjo ligji i Zotit. Kjo s'është as për çefin e hoxhës, as kundër hoxhës, po është ligji i Allahut azza wa jall. Kjo është kusht. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, dhe nuk mund të bëheni besimtar, wala tu'minu hatta tahabbu. E këtu është për qëllim ka thonë dietarët që nuk keni mundësi me arrit besimin e lartë, besimin e plot derisa duheni me zveti, këtë musliman. Këtë musliman më dash me zveti. Me pas dashurinë për hir të Allahut azza wa jall. Secili musliman sipërfaqen e tokës, ti si musliman e ki për detyrë me dasht. Për shkak se është musliman. Për arsye se lidhja jonë me njerëz është lidhja që ata e kanë me Allahun. Që na bashkon neve. Unë këtë jam besimtar në Zotin, musliman, drejtuar te Allahu, këtë pra kemi lidhje me zveti. Kjo është dashuria që e kanë muslimanët me zveti. Po kjo është prej besimit të lartë, prej besimit plotësues. Nëse nuk ekziston kjo, nuk heket besimi. Për shembull ndaj njëri mesin ton, e që janë shumë, thotë nuk e du filanin. Për shka? Çave çashtu se du. Kjo nuk ka rregull. Duhet me dashur secili prej muslimanëve. Do të më urrejt veprat e këqija, po mos më thonë që të filonin se du. S'po pëlqen si tip se du. Jo, nuk përshtatet, mundesh më thonë. Nuk është tipi joti, nuk shkon shoqënia me ta, nuk shkon mohabeti me ta. Këta është në rregull. A mu me hek edhe dashnin pe zemrës për një musliman, kjo nuk ka në rregull. Dashnia, esenca e dashnisë në zemër për secili prej muslimanëve duhet me ekzistu. Kjo është çështja që kërkon Zoti për neve, jo që na kena këtë punë nafile, kur kena mundësi. Kjo është që kërkon Zoti për neve. Mirë, po nëse ndodh dikush për muslimanëve, nuk e don dikam për muslimanëve hiç, do të hiç se du, hiç. Asnjë pikë nuk e du, s'du me pa me sy. Po e kam përshtypjen nëse ka arsye, ka tema tjera. Nëse s'ka arsye, thotë që vetë se duhet, se tep nuk më pëlqen, hiç se du. Kjo nuk do të thonë që ai është besimtar. Ai besimtar është, musliman është, por nuk e ka marrë atë besimin e plot. E ka besimin e tij të mangut. Nga se kjo pastaj sqarohet me hadithe tjera. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, aty u tregoj diçka që nëse do të kryeni, do të duheni me zvete për hapni përshëndetjen me selam ndërmjet jush. Kjo është një prej mënyrave që i afron njerëzit, i afron besimtarët. Sidomos kur e dim që emri selam, es-selam është për emrave të Allahut. Allahu është es-selam. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, andaj shpërndane këtë emër mesin e njerëzve, shpërndane në tokë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E ky emër es-selam që na shpërndoi mesin e njerëzve,
e shpërndajmë si emër të Allahut Azza wa Jall dhe si siguri për njëri tjetrin. Për këtë arsye kanë thënë disa dietarëve, nëse dikush është i dhënuar me dikan, sfolin, jo në dhënu diçka, edhe hin ky personi me xhlesa thotë selamu aleikum, edhe ky ja kthen wa aleikum salam, thotë ju pajtu. Ani pse ai se ka boniet. Momentin që ti jep dikujt selamin dhe ai ta pranon, domethënë që ka siguri mes juve dyve. Ka amnisti, ka besë, nuk ka problem mes juve dyve. E për këtë arsye edhe është prej sunetit me shpërnda sa më shumë selamin mesin e njerëzve, çka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse doni që ta shtoni dashurinë dhe kjo është prezente. Përveç kësaj, subhanallahu, kjo është edhe prej edukatës që sot njerëzit lavdërohen që të përshëndesin, që s'njohin hiç. Thonë, filoni unë përshëndeti. Unë pa në rrugën përshëndeti, tu në gjashjet a je mirë si je. Kjo ka qenë prej edukatës muslimanëve prej që ka arë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i përshëndet njerëzit. E shefin je në rrugë i thu selamu aleikum, aleikum salam wa rahmatullah, edhe vazhdo rrugën. Përveç që ka arë edhe në hadithit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që për një selam që e japim na ka 10 sevape, nëse e vazhdojmë wa rahmetullahi 20, nëse e vazhdojmë barakatuhu 30. Thot Amari radiallahu anhu, hadithi i dytë, nëse ke 3 veti, 3 cilësi, do ta përsosësh imanin, ose e përsos imanin. Të gjykosh drejt dhe të japësh hakun të tjerëve në gjërat që prekin interesat vetjake. Të japësh selam të gjithë njerëzve dhe të bësh mirë me pasuri edhe kur nuk ke. 3 çështje bejagi për pikta. E para, mi adhon drejtën atij që i takon edhe nëse është kundër vetes tënde. Kjo është shumë e rëndë. Se zakonisht njerëzit e japin drejtën të tjerëve kur ka tepric. Çka është tepric? Domthon kur serrok ata. Serrok ata ajo mesele. Po për dikant tjetër thotë, filoni ka me drejtë, ja duhet patjetër. Apo nëse ti e ki gabim dhe ti e vren thu, po filoni e ka mirë, unë e kam gabim, kjo është shumë e rëndë. Dhe e dyta, po ashtu edhe e dyta është shumë e rëndë. Që jepës gjithë njerëzve selam. Ju mi dallu njerëzit. Këtë arsye domthon njerëzit zakonisht kur i dallojnë njëri tjetrin, i dallojnë për shkak problemeve që i kanë në zemër. Që selam i dhash filonit, po jo veç këtina shka mi dhon selam, shka me përshëndeta. Edhe kjo ka ekzistuar te populli jonë shumë. Njerëzit ju ndallu edhe në përshëndetje me zveti. E kanë po një tjetër që e kanë po pak ma që ka opozit, ose është ma i nimi aty pari, ose shto tjerë t'i kanë në shkollu. E pejgamberi sa me ka u mundu çdo herë me heqë dallimin shoshni vllaznim. Kjo është shumë e rëndësishme. E kena po edhe në Shemail Muhamedie, në librin Vërtetë e pejgamberit sa që pejgamberi është mundu me heq dallimin shoshni. S'ka dallim mes njerëzve. Në gjëra që ata krejt janë njëjtë. Ka dallim vlera, ka dallim pozita, ka dallim përgjithësi. Por nuk ka dallim pika që krejt njerëzit bojnë pjesë njëjtë. Si për shembull selamin. Selami për krejt është. Pejgamberi sa e kanë ndaluar mi dallue njerëzit edhe në ulime ndarsëm që i thirr. Mi dallua është për qëllim, jo mi thirr tafër me tash masi mi thirr tafër mi thirr ket. Jo, nuk ka kjo qëllimi. Po qëllimi është ndonjë filonin e thirrë se ka pasoni, filonin se thirrë se s'ka pasoni, filonin edhe ndarsëm i kanë ndaluar mi thirr. Në këtë mos, mi klasifiku. Kurse nëse klasifikohet për nga afërsia që mos zgjenu, kjo është logjike, është e pranuar. Ama nëse klasifikohet për shkak që ti nuk e sheh pozitën e tij, mundosh me nënshmuar, me nënvlerësu, kjo është ndaluar. Pse? Se e ban shoqëninë e nënvlerëson. Edhe fillojnë pastaj me hi zënkat mesin e njerëzve. Për këtë arsye subhanallahu prej fikhut të Imam Malikut rahimahullah është se kur ka shku Harun al-Rashidi, khalifa i muslimanëve, me kërku pe tij në hadith se në kohën e Imam Malikut çast shumë Allahu që i ka dhënë pozitë mesin e njerëzve për shkak dijes që ka pas. Njerëzit kanë shpresu me transmetu diçka për Imam Malikut në hadith. O konë se këmë thonë, o konë një vlerë speciale, me shku me transmetu diçka, me thonën, më ka kallëzoj Imam Maliku
një hadith se çtu ka thonë pejgamberi me kallëzu me senet. Ka raste që kanë shku njerëzit me kallëzu te Imam Maliku me marr hadith, kanë shit pasuri pe Shamit për shembull për një transmetues kallëzohet, ka shit pasuri, baba i vet ka shit pasurinë, ka thonë veç shko del në Medinë merr hadithe pe Imam Malikut. Edhe tregimi është i tij është i njohur, domthonjë kur ka hyrë në xhami Imam Maliku e ka pas një far pozite pak te njerëzit pak më vetë ka pas ashtu shmon atë stilin asë tjetës, sidomos në hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur ka shku dikush e ka pas rregullore, ka dalë sheptoria vet, edhe i ka thonë për shkak e ardh. Ka thonë ku marrën me vetë diçka Imam Maliku, ka thonë haditha ashka. Ka thonë jo mesele, ka thonë ani çfarë dali Imam Maliku. Imam Maliku ka dalë ka kallëzu. Nëse i ka thonë haditha, Imam Maliku ka shku, ka thonë pret, u pastru, ka marrë abdes, u parfumos, u vesh mirë edhe ul në xhami edhe ka kallëzu hadithe që tisha ka ardhur. S'ka pranu as në kom, s'ka pranu. Kanë thonë nuk ka kallëzu Imam Maliku hadithe në kom. U ulën për shkak respekt ndaj hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E njerëzit kanë shpresuar me shumë me transmetuar pe Imam Malikut diçka. E kur vjen ky transmetuesi pe Shamit, ky nuk e ka ditë rënin që Imam Maliku është pak i rrept çështet hadithit, edhe i pisket sikur ai u kon atje me nxënësat e tina dietar, jo nxënësat që po thojmë na. Nxënësat e tina dietar, pe tyre për shembull Kanebi, domthon shumë pe dietarëve të mëdhtë hadithit që pastaj janë bërë dietarë të mëdhtë hadithit në këtë botën islame. Edhe ky pe këtu i pisket i thotë Malik ibn Anas kallzana do hadithe. Edhe ato që janë konë afër Imam Malikut që janë konë për me majtë rënin, ja japin këtina pak do muhabete. E goditin pak, e rejnë. Pastaj kjo thotë, çka u bo, ai të ditë kush ka ardhur. Të kanë me xhlis të Imam Malikut, këtu nuk ka hajgare. E tani kë, pse njëtin e ka pas mirë. Thotë Imam, hoqë, thotë, qysh ki me dal ti para Allahit nëse unë s'ta fali qëta. E tani, kur ta tutsh muslimanin me Allahin aty, edhe gabim me pa asaj nuk i ka tani punë mirë. Muslimani që i ka frikën Zotit, kur ti thosh, a ban mend ti që ki me dal para Allahit, me mua, edhe me pas ti mirë, nëse je musliman, çish do ti thue, subhanallahu, po me pas ky një kashore me pas mirë, ku shkoj unë? Edhe Imam Maliku u nal. Ka thonë, urdhno ka thonë, çysh moj unë me hek vetën për qësajna? Çysh mund është ma fal? Thotë me mi kallëzu 12 hadithe. Edhe ja kallëzon Imam Maliku. Thotë pse 12 hadithe, se 12 shkopa ato më kanë ra. Tu ja kallëzoi Imam Maliku hadithe, tu ja kallëzoi hadithet me vlerë të mira, domthonë të rëndësishme, kë nxënësi thotë, a ka mundësi mishtu që ato shkopat edhe mishtu edhe do hadithe? E ja, thotë Imam Maliku, thotë çashtu çyshin a marr vesh, thotë më shumë jo. E se u ndru tema faktikisht, po kështu ka dhënë diçka tjetër, po u ndru tema. Tash që kjo ka qenë pozita mënyra e diskutimit e madhërimit dijes te Imam Maliku. Edhe Harun al-Rashidi halife i muslimanëve. Edhe thotë Imam Malikut, po kam qef edhe unë me një diçka pishtin e transmetimeve tua. Pozitë e lartë, pozitë e madhe me ardh dikush edhe më thonë na ka kallëzuar Imam Maliku hadith. E shikon e vllazni pozita e pasurisë që shka muslimin diku të njeri. Harun al-Rashidi u ko muslimani mirë, u kon khalife i drejt, u mënu e ka ngrit dijen, e ka ngrit. A më i ka thonë Imam Malikut, a ki muslimi mi ka zhu qëto hadithe veç me parin teme speciale, jo me njerës. Që kjo që deshta mu lidh me temën. Mu dalu mesin e njerësve. Qëre, e bojmë një takim na veç ti edhe grupis tem, jo dikune tjetër. Thot Imam Maliku, o khalife muslimane. Ky hadith ka arë pe juve, se Harun al-Rashidi e ka gjenezën të familja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të Abbasi. Domthon Abbas ibn Abi Talib. Abbas ibn Abdul Muttalib. Thot kjo hadith ka arë pe juve. Edhe ky hadith është ngrit përderisa njerëzit e kanë shpërnda te krejt. Përderisa hoxhallarët, dietarët e kanë shpërnda te krejt. Nëse bohet që ky hadith i pejgamberit sallallahu
mu kallëzu njerëzve tjerë, disa mos mu kallëzu, mu dallu, kamera poshtë. Kamera poshtë hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pse se tani bëhet siç është e tregtisë. Filoni t'ja kallëzoj, filoni s'ja kallëzoj se s'ka parë kjo. Kamera poshtë hadithi pejgamberit. E nëse je ti që don me qit poshtë hadithin e pejgamberit, unë po vi për t'i kallëzoj. Që ky halife s'ka dish me qit pozit keqe atë halife, nëse don ti me qit pozit hadithin e pejgamberit, unë po vi për t'kallëzoj. Tani Harun Rashidi ka thonë ja, atë mesin e këtë njerëzve. E ka thonë mesin ka thënë halen xhami pra. Halen xhami, olo edhe ti kallëzoj hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E kjo është për problemeve të njerëzit që edhe në lidhje me selamin. I jep selam dikujt që e njeh, dikujt që ka ndoshta pozitë në kurse mundohet dikant tjetër që nuk e ka çat pozitë me anashkalu. Edhe pika e tretë thotë nëse bën mirë edhe kur nuk ki. Kjo është e rëndë, kjo është pozitë e rëndë kur nuk i ki punë, je fukara, ki qef me ndihmu me dhon sadak. Ose ki qef mia kaj dertin dikujt që ka gjendën e keqe. Për këtë arsye Allahu azza wa xal kur i përshkruan muslimanët e Medinës, fukarat e Medinës, i përshkruan me një përshkrim shumë interesant. Fukarat e Medinës. Thot wa yu'thiruna ala anfusihim, faktikisht sahabët e Mekës është përçoj. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ata japin përparësi tjerëve edhe pse ata kanë nevojë më shumë. Kjo është e rëndë. Mi dhon dikujt përparësi kur ti ki punë të mirë është lehtë. Mi dhon dikujt përparësi diçka kur ti ki nevojë, më shumë se ai që jetë i dhon përparësi, kjo është e rëndë. Për çfarë arsye Allahu i livdon Kur'an. Edhe kur i përshkruan, domthon kjo ke por faktikisht kjo ku ka qenë për sahabët e Medinës që i kanë prit banorët pe Mekës, muhaxhirët, që ju kanë dhonë, çka kanë pas mos ju kanë dhonë. Edhe Allahu i lavdron Kur'an. Kurse fukarat e muslimanëve mesin e shokëve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe më vonë çka vijnë, Allahu i përshkruan poshtë me një përshkrim interesant. Thot yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Ai që nuk i njeh i llogarit si pasonik për arsye se ata nuk shfaqen. Thot jo ky punë mirë i ka, pse thot? Kur thot ky asu anku, as ku gjatë, më kon që i ka punë të keq është anku. Kjo është pozitë e nderit edhe e dignitetit që e ka muslimani në zemrën e tij që s'paguhet me parë. E kur jenë që si gjendje ti edhe ki mundësi mi dhon dikujt në përparësi, edhe ki mundësi mu kujdes për dikant kurse ti vetë i ki punë të keq, kjo është një pozitë shumë e lartë. E që normalisht nuk është tema jon, po masi e ka cek Amari radiallahu anhu, u desh edhe me spjegu. Pra pika e dytë me shpërnda selamin sa më shumë. Këtë dynjos. Kjo është për çështjeve për cilësive të mira. Hadithi i radhës nga Abdullah ibn Omer tregon se një burr pyeti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, cilat janë punët më të mira të Islamit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u përgjigj, të japësh ushqim nevojtarëve dhe të japësh selam atij që e njeh dhe atij që nuk e njeh. Kta që e tham deri tash. Domthon, ky e ka pyet një pyetje, cilat janë punë më të mira, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çdheni u përgjigj mbas situatës. Dikun ai ka thonë namazi, dikun ai ka thonë respektimi i prindërve, dikun ai ka thonë në këtë rast ti sahabis ja ka përmend dy veprave të mira. Sadaka edhe Allahu alem ndoshta pejgamberi më ka vërejë që ky sahabi ka nevojë për çdo dyja më shumë. Për arsye se njerëzit janë ndryshëm. E sadaka, mi dhon njerëzve sadaka, kjo dihet që është për pikave të rëndësishme të Islamit, edhe mi dhon selam krejtëve, atij që e njeh dhe atij që nuk e njeh. Dhe prej shenjave të kiametit ka thonë pejgamberi sa përshëndetja e njerëzve të veçantë, special. Për shenjave të kiametit. Mi përshëndet vetëm njerëzit, mu përshëndet njerëzit vetëm ata që kanë njoftësi me ta, që kanë një farë lidhje me ta, tjertë milion mos i përshëndet. Andaj është për sunetit pejgamberi sa nëse i shef njerëzit në rrugë, muslimanë nëse i shef në rrugë, e njeh, se njeh, shitore, aty këto mi përshëndet me selam dhe pastaj me vazhdu muhabeti. Dhe jo mi dallu njerëz në bazë të njoftësisë. Në aspektin e selamit. Allahu e di më së miri.